Moriti? Hacı Arsın, buyurun. Aslan. Çoban. Ay Emir. Hasan bir de. Ah, hadi Yasir. Hadi. Çık saniye kapat. Hadi ya. Silo çay çay tübü. Ah, koleksiyonu. Emir. Koa. Ver. Ver, ver. Ne kadar ver, sen kliban kal, pokaj ver. Ver, veç ver. Şimdi se, dorsme. Poma kreatör. Ato të zakon shumë të vinë masana e shtë e mëke. Shumë bukur, bravo. Po kanë shumë punë bukur, e? E di që kanë shumë punë, po ki shumë punë edhe në kuzhinë. Që zemër, e di që po ndoj prej punës, s'kam që kam e të bo, e di që... A bu zemër më shqitë për mua? Po provoj, po provoj, gjithë ekziston hera e por, mirë po që atë rizhota e di që e bënë mirë, se e kom hongër, kështu që... Hajtë. Hajde, ti e për bukura. E që kësh koleksion i ria? Po, jënë për ty, baje, edhe hajde hecë. Hajde, që ka falim të rësë shumë, kon? Mish të ndëruar jemi në shtëpinë e Bjollcës dhe unë do të qëndroj këtu për shkak se kuzhina e Bjollcës është shumë e vogël që të nazej që të dyjave, për shkak se Bjollca jeton këtu vetëm me vajzën e vetë, dhe për a këto dyjat, mjafton kjo kuzhin, për shkak se në kuzhin momentalisht veç Bjollca gatuan, dhe për shkak se receta është shumë e lehtë, Bjollca ti do të përgatisësh oriz me perime dhe me kurkum që bëhet krejt komplet për 20 minuta, apo? Maks. Maksimum. Ndërko, deri sa pregadit Bjollca, ne do të flasim edhe për benefitet e kurkumës, pos që të gjitha perimet që pëjshojim aty, karota, speci, qepa e re, domatja, misri, edhe vetë kurkuma, të gjitha kanë benefite shumë të mira për shëndetin, mirë po, sot do të flasim kryesisht për kurkumën dhe mënyrën se si do të pregatis Bjollca. E ndjekim Bjollcën se si po e pregatit. Lupak, dhe mande janë njësi me perimet, aurizin. Do të thot perimet shkojnë, ashtu si ma spjegove ma heret, shkojnë karota e para, qepa... Karota shak që është ma e fështira mu... Po, me uzi. Qepa, speci, gjelbërt, misri, domatja. Domatja në fund. Dhe përfundimesh, orizi. Orizi. Dhe krejtë në fund dhe... Krejtë në fund. Pak para se me përfundu, shkon turmeriku. Ndërsa, deri sa Bjollca e pregaditate, të themi që kurkuma ka elementet të cilat kanë shumë veti mjekësore e që ndikojnë fuqishëm në, në organizmin e njeriut. Edhe këte Bjollca e din për shkak se kurkuma ndikon shumë edhe në humbje të peshës. Ti s'ki nevoj me humbë peshë, mirë po. Po me qene shëndechme gjithëshysh. Pa tjetër. Kurkuma është anti-inflamatore, është antioksidante, lufton shumë mirë artritin, depresionin, kancerin, së fundmi është vërtetuar që lufton mirë edhe sëmundjet, bile parandalon sëmundjet e zemrës, e po ashtu, po yndyrën në gjak, do të thot i lufton të gjitha këto. Plus, është kove të fundit po përdoret edhe për pacientët që kanë Alzheimer. Ajo që është po ashtu shumë e rëndësishme, si do mos gratë që s'kanë qepë mu plok, si une si për shemull, e... Ja, me së burqe përdojsh dëmë në gjesë.
Po, e përdor me mjalt e po. Ndërsa kurkumën shtetet lindore e kanë përdor, e ti mos të harrojmë ti përmendim që ka shumë vitamina dhe minerale. Dhe fundi-fundit është motër me gjengjefilin, se është përafërsisht gati si e njëjta, i përngjet rënjës e gjengjefilit, po janë të së njëjtës familje praktikisht, edhe gjengjefili njipet si një antioksidans shumë i fuqishëm dhe shumë i mirë. Përfundimisht, pjaqesim kurkumën. Ja pra përfundoj orizi me pime dhe me kurkum. Këtë e preferojna dhe përdorum shumë në vajza. Dhe ju preferit gjithë juve.